إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد أن محمدا عبده ورسوله قال الله تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما إن أصدق الكلام كلام الله وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. Me të vërtet falënderimet I takojnë Zotit subhanahu wa taala. Për Tij e kërkojmë udhëzimin në rrugën e drejtë. Dëshmojmë se askush nuk meriton të adhurohet me drejt veç Allahut, një I vetëm I pashoq. Dëshmojmë se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është robi I Allahut dhe I zgjedhur I Tij për mbar njerëzimin. Allahu subhanahu wa taala I bën thirrje besimtarëve në Kur'anin Kerim, më ju që besuat, friksojeni Zotin sinqerisht dhe mos disni ndryshe vetëm se duke qenë besimtar. Dijeni se fjala më e mirë është fjala e Allahut, Kur'ani Kerim, dhe udhëzimi më I mirë është udhëzimi I Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe rruga e tij. Punët më të shëmtuara në shpinën e Zotit janë shpiket çojnë humbje dhe humbja çon zjarr. Nderuar vëllezër dhe motra besimtar dhe besimtare, folëm herën e kaluar për rëndësinë e ruajtjes së zemrës. Pastaj folëm në hutbën e dytë për rëndësinë që duhet ketë besimtari ose për gjërat që e prishin, e trazojnë zemrën dhe për gjërat që e rregullojnë, e pastrojnë zemrën. Kurse sot do të flasim për rezultatin, çfarë ndodh nëse njeriu në zemrën e tij krijon bindje të gabuara dhe cilat janë pasojat e saj. Kjo është shumë e rëndësishme për të kuptuar këtë fjalë nga konteksti historik I Kur'anit dhe historinë e popujve përpara nesh. Prandaj dhe Zoti subhanahu wa taala, kur I përmend popujt përpara nesh në Kur'anin Kerim, përmend dhe cilësitë e tyre dhe sjelljet e tyre dhe shkaqet që I quan ata në shkatërim dhe humbje. Për këtë arsye, Allahu subhanahu wa taala na këshillon që të rrim larg gjërave që I trazojnë dhe I prishin zemrat, duke qenë se ajo, siç thamë më herët, është vendi nga vijnë veprimet dhe vendimet tona. Dhe nëse ajo shërohet, është I shëruar I gjithë trupi, dhe nëse ajo prishet I gjithë trupi. Vëllezër, hapini vend vëllezërve që vini dhe nxirrni hasrën nëse është e mundur. Allahu subhanahu wa taala kur I përmend jo besimtarët në Kur'anin Kerim, disa grupe njerëzish që nuk besojnë dhe shkaqet pse ata nuk besojnë, sepse ata nuk e duan besimin që në origjinën e çështjes. Pra e urrejnë besimin në Allahun subhanahu wa taala. E urrejnë besimin në Allahun subhanahu wa taala. Nuk e duan pejgamberin alayhi salatu wasalam. Pra nuk I japin vetjes një mundësi që të ndryshojnë, jo, që në origjinë ata nuk duan të dëgjojnë për Zotin dhe as për pejgamberin alayhi salatu wasalam, dhe as për fjalën e tij, pra fjalën e Zotit Kur'anin. Allahu thot khatama Allahu ala kulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawah wa lahum adhabun adhim. Allahu thot I ka vulosur zemrat e tyre, dëgjimin e tyre, shikimin e tyre, në shikimin e tyre kanë perde, nuk dëgjojnë, nuk shikojnë. Pra dhe për ta Zoti subhanahu wa taala ka përgatitur një ndëshkim të rrep. Pse? Është si kemi thënë më herët, vjen dikush me një dhuratë shumë të mirë në kulmin e hallit që ti ke dhe ti del nga situata, nëse dikush ta jep këtë të mirë, dhe me arrogancë dhe me madhësinë e refuzon atë, madje nuk do të dëgjosh fare. Pra se le fare mikun të hyjë dera, I thuat dil për jashta. Këta njerëz nuk mund ndryshojnë, thot Zoti subhanahu wa taala, sepse zemrat e tyre janë të vulosura, pra kanë krijuar bindje të keqe ndaj Zotit dhe besimit,
dhe fjalës tij Kur'anit dhe rrugës dhe fjalës pejgamberit alayhi salatu wasalam. Prandaj dhe Allahu i quajti ato zemra të vulosura, vesh që nuk dëgjojnë, sy që nuk shikojnë. E pikërisht për këtë arsye Zoti subhanahu wa taala thot i kemi vulosur zemrat e tyre, dëgjimin e tyre, në shikimin e tyre ka perde, ata nuk shikojnë, dhe për këtë arsye thot do të kenë, thot Zoti në Kur'an, ndëshkim të rrept. Kur përmend smundjen e munafikëve, hipokritëve në Kur'anin Kerim, ata që në pamjen e jashtme shfaqin besimin, por në zemrat e tyre shprehin kufrin, mohimin, të kundërtën e besimit, Allahu thot fi kulubihim marad, në zemrat e tyre ka smundje. Cila është kjo smundje? Hipokrizia, nifaku, munafiklaku i thot populli. Pra hipokrizia, fi kulubihim maradun fazadahumullahu marada wa lahum adhabun alimun bima kanu yakdhibun. Në zemrat e tyre ka smundje, thot Allahu. Dhe neve, thot Zoti, ju ashtoj më shumë smundjen. Dhe për ta, thot, do të ngetë ndëshkim të rrept tek Zoti subhanahu wa taala për shkak se ata e përgënjeshtronin vërtetën. Pra Muhamedit alayhi salatu wasalam i thoshin me ty jemi, ne besojmë, ne ty të ndjekim. Nga e kundërta në zemrat e tyre fshihnin mohimin dhe bënin të gjitha mundësitë dhe kurthet me idhujtarët dhe çifutët për ta vrarë pejgamberin alayhi salatu wasalam dhe për ta shkatruar Islamin dhe muslimanët. Prandaj kur ata muslimanët forcoheshin, ata hidhëroheshin. Dhe kur muslimanët dobësoheshin, ata gëzoheshin dhe bëheshin palë me të keqen. Prandaj lutim Zotin subhanahu wa taala të na ruaj nga kjo smundje. Kur përmend çifutët në Kur'anin Kerim, ata që devijuan nga rruga Musait alayhis salam dhe tregon historinë se si ata i vranë disa njerëz. Dhe më pas çfarë thot Zoti në Kur'anin Kerim? Thumma qasat qulubuhum min ba'di dhalika. Dhe mbas këtij mëkati dhe këtij zullumi u ngurtësuan shumë, thot, zemrat e tyre, thot Zoti në Kur'anin Kerim. Wa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. Dhe ato zemrat e tyre, thot Zoti, janë më të ngurta se guri, madje më shumë se kaq. Wa inna min al hijarati lamma yatafajjaru minhu al anhar. Dhe dijeni, thot Allah, se prej gurve ka që buron ujë. Pra, ka prej gurve që buron ujë, ka dobi. Ka prej zemrave që janë më të këqija dhe më të ashpra dhe më të ngurta se guri, dhe nuk buron asgjë e mirë për tyre, vetëm sa e keqe. Kjo, vëllezër, kur njeriu krijon bindje të gabuara në zemrën e tij, fut marad, fut smundje në zemrën e tij, fut mohim, fut urrëtie, fut smir, fut haset në zemrën e tij, fehije, dhe kjo zemër pastaj e komandon të gjithë sjelljen dhe veprën e individit. Prandaj dhe Allahu subhanahu wa taala na i përmend ato histori që ne vetëm mësojmë prej tyre. Po ashtu për popullin e Musait alayhis salam. Pasi Allahu i dha një mrekulli e çau detin për ta, i shpëtoi nga shkatrimi i garantuar i faraonit, çfarë than kur u kthyen? Thot Zoti në Kur'anin Kerim, dhe me të vërtet shkuan dhe adhuruan viçin, e pan mrekullin me sytë e tyre, adhuruan viçin. Wa qalu qulubuna gulf. Zemrat tona janë të ngurta, than, nuk kuptojnë. Bel la'anahumullahu bi kufrihim fa qalilan ma yu'minun. Dhe për këtë arsye, thot, i mallkoi Allah për shkak të mohimit tyre, dhe pak prej tyre janë që besojnë sinqerisht. Pse? Sepse krijuan bindje të gabuar dhe futën në zemrat e tyre gjën e gabuar, idhujtarin, pasi pan shpëtimin dhe dritën e Zotit dhe rrugën e profetit tyre Musa dhe mrekullinë e Allahut me sytë e tyre, e mohuan Zotin aty për aty. Sa shpëtuan nga fatkeqësia, sepse kështu është kur fut në zemra sëmundje që nuk dalin më dhe nuk madhërohet Zoti subhanahu wa taala. Allahu thot në Kur'anin Kerim: "Falawla ba'suna tadarrahu walakin qasat qulubum wa zayyana lahum shaytanu ma kanu ya'malun." Dhe kur ata e pan dëshkimin ton, thot Zoti subhanahu, sa mirë do të ishte të luteshin, të përgjëroheshin dhe të kemi shpëtuar prej dëshkimit, thot Zoti. Walakin qasat qulubum, mirë po u ngurtësuan zemrat e tyre, u bën gur. Dhe kështu shejtani ju zbukuroi punën që ata vepronin. Pra, futën dëshirat e gabuara në zemrat e tyre, interpretuan ligjet e Zotit si deshën, bën padrejtësi, i tjetërsuan ato. Dhe erdhi dëshkimi i Allahut, dhe në atë kohë dhe atë moment, në vend që ti përureshin Zotit, pati prej tyre që u ngurtësuan, thot Allahu, zemrat e tyre dhe nuk ndryshuan. Dhe kështu, thot Allahu azza wa jall, ato ishin të ngurta dhe ja zbukuroi shejtani veprën e tyre.
Në ajetin tjetër thot Allahu azza wa jall, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Kurse si kështu u ngurtësuan, u smurën, u tronditën, u ndrydhën zemrat e tyre për shkak të asaj që punonin. Pra kur e keqja, vepra e keqe, sjellja e keqe bëhet zakon, pastaj bëhet bindje. Pra bindje do thotë si besim që duhet ta praktikosh, atëherë ajo e çon njeriu në rrugën më të largët dhe kështu thot Allahu ne i ndëshkuam ata për asaj çka ata fituan, pra si rezultati i punës dhe sjelljes tyre. Allahu thot në Kur'anin Kerim, sanulqi fi qulubi alladhina kafaru ar-ru'ba bima ashraku billahi ma lam yunzil bihi sultana. Do të hedhim në zemrat e atyre që mohuan, thot Zoti, frikën, pa sigurinë, për shkak se ata mohuan Zotin dhe i shoqëruan Zotit shok në adhurim, pa pasur asnjë argument për gjë të tillë dhe për ta zjarri i xhehenemit. Shikoni pra se si Allahu azza wa jalla sjell argumentet e qarta, muhkama, të qarta, të patjetërsueshme, shkaku dhe sjellja e gabuar dhe bindja e gabuar dhe me ata çka i mbushën zemrat e tyre, i çojnë në humbje të qartë në dynja dhe në ahiret. Jo vetëm dynja, po në dynja dhe në ahiret. Prandaj vëllezër dhe motra, duhet kemi kujdes me çfarë i mbushim zemrat tona. Kemi thënë ato janë si ena, nëse i mbush ato me dashurinë prej Zotit dhe pejgamberin, do të burojnë vepra të mira. Dhe nëse i mbush ata me dashuri tjetër, në vend Zotit subhanahu wa taala, me egot dhe dëshirat tona, me ignorancën dhe mendjemadhsinë dhe arrogancën, të tilla do të jenë dhe sjellje dhe vepra dhe kundër përgjigje e Zotit subhanahu wa taala. Ashtu pasoj thotë në Kur'anin Kerim dhe vazhdon të tregon historinë e xifutëve. Wa idha akhadhna mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tura khudhu ma ataynakum biquwwa washrabu wasma'u qalu sami'na wa 'asayna wa ushribu fi qulubihim al-ijla bikufrihim qul bi'sa ma ya'murukum imanukum in kuntum mu'minin. Dhe kur e morën premtimin tuaj, thot Allahu, pra i dhan besën Allahut, hebrejnë se do ta ndjekin rrugën e Musait alayhis salam, dhe ngritëm kodrën tur për juve, si shenjë argumenti për neve. Dhe zbritëm atë Kur'anin, atë falni Teuratin, tha merreni, punoni me ata ashtu siç duhet. Ata aq shumë e adhuruan, ka përdor foljen Allahu shrabu, pra kur njeriu është i etur, ka shumë etje, ka hedhur shkretëtirë, është i gatshëm të pi gjithë çka ka përpara. Aq shumë e dashuruan, e adhuruan idhullin, pra thot Allahu Zozeviçin, për shkak të kufrit tyre ne i ndëshkuam, thot, sa keq ju urdhëron juve besimi ose bindja juve e gabuar, thot Zoti subhanahu wa taala, kjo nuk është besimi i vërtet. Vazhdon Allahu subhanahu wa taala thot në Kur'anin Kerim, wa qala alladhina la ya'lamuna laula yukallimuna Allahu aw ta'tina bi aya. Than ata të cilët nuk dinin, ignorantët, sikur Zoti na zbriste neve ndonjë argument. Pra argumentet ju e dini që i zbristin pejgamberëve. Sikur zbriset në një argument, kedhalike qala alladhina min qablihim, kështu thanë ata që ishin përpara tyre, popujt përpara tyre, tashabahat qulubuhum, faqad bayyana al-ayati liqaumin yuqinun. Pra kështu u trazuan, kështu u ishin dhe zemrat e atyre që ishin përpara tyre, dyshuan në fuqinë e Zotit subhanahu wa taala, dyshuan në zbritjen e ligjit të Allahut azza wa jall, dyshuan në pejgamberët e Zotit. Dhe neve, thot Zoti, ju a bëm qarta ajetet për popullin që beson dhe që mediton. Allahu thot në Kur'anin Kerim, wa amma alladhina fi qulubihim zaygun, dhe ata cilët kanë devijime, smundje në zemrat e tyre, yattabi'una ma tashabaha min ibtigha' al-fitnati wa ibtigha' ta'wili, dhe ata që kanë smundje në zemrat e tyre, kur lexojnë disa ajete që u duken atyre si të paqarta, i lexojnë për të kërkuar dredhira, për të hedhur dyshime dhe për të interpretuar ata si dëshirojnë ata. Kurse Allah dhe interpretimin e tyre të saktë e din Zoti dhe ata cilët janë njerëzit e ditur. Pra shikoni vëllezër dhe motra, se ku i çon bindja e gabuar njerëzit. Nëse zemrat mbushen me gjërat e ndaluara, nëse zemrat mbushen me atë që nuk duhet, do t'i shohë sjelljet dhe veprat e njerëzve më keq se kafshët, madje ka prej kafshëve dhe insekteve që e përmendin Allahun azza wa jall. Lau anzala hadha al-Qur'an, nëse ky Kur'an, thot Allahu azza wa jall, do të zbriste mbi malet, do të dridhej nga frika e Zotit subhanahu wa taala. Por e mori atë amanet njeriu dhe i bëri padrejti vetes tij. Prandaj nderuar besimtar dhe besimtare,
Nuk ka Zot tjetër që meriton adhurimin veç Allahut. Nuk ka pushtet më të madh se pushteti i Zotit. Nuk ka fuqi më të madhe se fuqia e Zotit. Nuk ka rahmet, mëshirë më të gjerë se rahmeti i Zotit. Nuk ka mirësi më të madhe se mirësia e Zotit. Nuk ka bereqet më të mirë se bereqeti i Zotit. Nuk ka mbrojtje më të madhe se mbrojtja e Zotit. Nuk ka fuqi më të madhe se fuqia e Allahut azza wa jall. Nuk ka strehim për ne reati vetëm se tek Zoti subhanahu wa taala krijohet këtë bindje në zemrën tënde. Wa la shay'un, dhe nuk ka gjë mes qiellit dhe tokës që e për ul mu'min besimtarin që i mbështetet Allahut azza wa jall. Kjo nuk do të thotë se nuk do të kemi sprova. Jo, do të kemi shumë sprova, por nuk ka sprovë që e për ul besimtarin e Allahut subhanahu wa taala. Dhe prandaj unë them, merrni shembull, le të marrim shembull familjarisht gratë tona, nënat tona, fëmijët tanë, neve si musliman, popullin e Palestinës. Mbas 2 viti gati luftë, thonë, nuk ka të adhuruar tjetër me drejt përveç Allahut. Vetëm mbështetemi vetëm Zotit. Ai është mbrojtësi jon, na mbron Allahu. Ty të përulimi vetëm o Zot dhe askujt tjetër. Nuk i përulimi askujt tjetër përveç Teje o Zot. Ti je më i madhi, ti jemi plot fuqishmi. Me Ty jemi o Zot. Mbrojtjen tënde kërkojmë. Ti na mëshiron. O Zot, na fut në xhenet. O Zot, na ndihmo. Pra vetëm tauhid, vetëm besim, vetëm moral, vetëm iman është një popull që e ngre moralin dhe besimin gjithë popujve të tjerë. I shkatroi uria, i shkatroi bombardimi, i shkatroi masakra, i shkatroi pamëshira, i shkatroi braktisja e popujve dhe e njerëzve dhe e qeverive. Dhe ata thonë, hasbunallahu wa ni'mal wakil. I mjafton Allahu, atit jemi mbështetur. E lutim Allahun azza wa jall që të na bëj burra që i ngjajnë atyre burrave. E lutim Allahun azza wa jall që t'i çlirojë ata nga padrejtësia dhe dhulmi dhe degradimi. E lutim Allahun azza wa jall na bëj për atyre që qëndrojnë fort në fenë e Zotit. Walhamdulillah wa sallallahu ala nabiyina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Falënderimi të kon Allahut azza wa jall, paqja dhe lavdërimi i tij qoftë mbi vullën e pejgamberëve Muhammedin alayhis salam, familjen dhe shokët e tij dhe gjithë ata që pasojnë atë deri në fundin e kësaj bote. Shembulli jon i gjitha sakrificave, sprovave dhe qëndresave dhe mbushjes së zemrës plot iman është pejgamberi ynë Muhammedi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, për atë cilin Zoti na ka urdhëruar që ta ndjekim rrugën e tij dhe shembullin e tij ham pas hapi. Zemra e cilit përballoi të gjitha llojet e sfidave dhe sprovave, trupi i cili përballoi të gjitha provat, uria e cilit u përjetua përpara nesh dhe përpara popujve dhe që kanë ardhur pas tij alayhi salatu wassalam, kështu që askush nga ne nuk përjashtohet nga sprovat dhe dhimbjet vëllezër dhe motra, besimtarë dhe besimtare. Mirë po, cilat janë ato zemra, cilat gjejnë ati kur përmendet emri i Zotit subhanahu wa taala, apo gjejnë shërim kur përmendet emri i Allahut azza wa jall, apo i shtohet imani dhe besimi, janë zemrat e besimtarëve të cilat nuk pranojnë që në zemrën e tyre, në folen e kraharorit tyre të futet diçka tjetër vend Zotit subhanahu wa taala. Qofshin ata baballarët e tyre, nënat e tyre, vëllezërit e tyre, motrat e tyre, pasuria e kësaj dynjaje, sepse ata e dinë që çdo gjë në këtë dynjë është kalimtare. Dhe ti do të ngelesh vetëm ti dhe Zoti yt i madh një ditë. Të gjithë do të braktisin, prandaj jeto sa duash, një ditë do vdesësh, shoqërohu me këtë duash, një ditë do të ndahesh prej tij, grumbullo sa duash prej pasurisë, do ta lësh, do të brapa do ta braktisësh, jeto sa duash, e ke xhelin e garantuar. Allahu thot në Kur'anin Kerim, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah, me të vërtet besimtarët vërtet ato cilët nëse u përmendet Zoti, wajilat qulubum, i dridhet zemra e tyre. Wa idha tuliyat alehim ayatuhu zadatuhum imana, dhe nëse i lexohen atyre ajetet e Kur'anit, shenjat dhe argumentet e Allahut, u shtohet imani dhe besimi. Wa ala rabbihim yatawakkalun, dhe vetëm Zotit i mbështeten. Eyvallah, vetëm Zotit i mbështeten. Kjo është forca e besimit që e cila bën mrekulli, që e bën njeriu dhe besimtarin të përballojë të gjitha sfidat e jetës dhe sprovat e saj. Sepse siç e dini vëllezër, nuk ka sprovë deri në kiamet dhe nuk ka sukses dhe gëzim deri në kiamet. Kështu është kjo dynja, pra si dallët e detit, pra duhet iman dhe besim që ne t'i përballojmë ato.
Allahu thot në Kur'anin Kerim: "Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah", ata cilët besuan, zemrat e tyre qetësohen me përkujtimin e Allahut azza wa jall. Ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Dhe a nuk është e vërtetë që zemrat qetësohen me përkujtimin e Allahut? Prandaj lutim Allahun azza wa jall që na i bëj zemrat që i frikësojnë Zotit subhanahu wa taala. Lutim Allahun azza wa jall që të na ndriçojë zemrat tona me dritën e Kuranit. Lutim Allahun subhanahu wa taala që të na forcojë në fenë e tij. Lutim Allahun azza wa jall që të mos na i shmangi zemrat tona. Ashtu siç ka thënë Zoti në Kur'anin Kerim: "Rabbana la tuzigh qulubana", o Zot, mos na i shmang zemrat tona, ba'da idh hadaytana, pasi na udhëzove, wa hab lana min ladunka rahme, dhe na dhuro prej mëshirës tënde, innaka antal wahhab, ti je ai që dhuron shumë. O Zot, zbrit mbi ne rahmetin tënd. O Zot, zbrit mbi ne rahmetin tënd. O Zot, zbrit mbi ne rahmetin tënd. O Zot, na i pastro zemrat tona nga shirku, nga ajo që duket, nga ajo që nuk duket. O Zot, na i pastro zemrat tona nga gjitha llojet e smundjeve që e prishin mendjen, shpirtin dhe trupin e njeriu. O Zot, na ndihmon në fen tënde. O Zot, na bëj që ndryshëm në fen tënde. Rabbana la tuzigh qulubana, mos na i shmang zemrat tona pasi na udhëzove. O Zot, na ruaj nga çdo e keqe që duket dhe nuk duket. O Zot, na ruaj nga fitnet që këtej ndodhin këtu i meti, nga ato që duket dhe nuk duket. O Zot, ruaj vëllezërit dhe motrat tona në Palestinë. O Zot, ruaj dhe vëllezërit motrat tona në Palestinë. O Zot, ndihmoj vëllezërit dhe motrat tona në Palestinë. O Zot, ndihmoj fukarat e tyre. O Zot, ndihmoj të vrarë të plagosurit e tyre. O Zot, shëroj të smurët e tyre. O Zot, bëj ata që ndryshme në fenë e tyre dhe në vendin e tyre. O Zot, bëj ata shembull i njerëzimit. O Zot, bëj ata shembull i njerëzimit dhe i durimit. O Zot, bëj ata shembull i njerëzimit dhe durimit. O Zot, jepi hakun kriminalëve dhe gjakatarëve. O Zot, jepi hakun kriminalëve dhe gjakatarëve. O Zot, jepi hakun kriminalëve dhe gjakatarëve. Sa do të zgjasë padrejtësia e ka fundin e saj. Sa do të zgjasë diktatura e ka fundin e saj. Sa do rreti dalin diellit përpara sa yashriqu, do të dali dielli prapë dhe me rrezet e tij do të thyej gjitha padrejtësitë e kribe. Elusim Allahun azza wa jall na ndihmoj, elusim Allahun azza wa jall na forcoj, elusim Allahun na ruaj fëmijët tan, familjet tona, ndjem dhe vajzat tona. Elusim Allahun subhanahu wa taala na bëj prej atyre që vdesin me fjalën la ilaha illa Allah wa anna Muhammeden abduhu wa rasuluhu dhe thrisnin.